Ramush Haradinaj, lufta e tij për Kosovën, nga UÇK në Hag. Jem shpalli pa fajshëm. Ky është një vendim unik. Nuk gjithë në asë një vendim tjetër. Gjyqësor, ky konstatim. Vizioni për Kosovën. Marveshja së është e përkryer. Ramush Haradinaj, kryeministri, dhe kështë firmosur këtë marveshje me këtë tekst. Nuk mui me fol. Bashkimi kombëtar. A du ta njohë ndonjëherë Serbia Kosovën? Po. Ditët në qeli. Së mui me e shpjegova shumë. Pra du t'jeni kryeministri? Po, po. Rëfim ekskluziv në Tonight Ilvatare, nesër ora 21 në Ora News.